lagët nuk i treguan, por shenjat ju gjetën. Gërvishit që ja shkaktuan vetës u vrejtën në duart e tri nxënësve në Gjakov të Hënën. Ky numër u shtua të martën, anëse nuk u konfirmua zyrtarisht. Të parat dyshohet se aktin e kryen në periudha të ndryshme. Dy nga vajzat janë të vetë lënduara më herët, para se me fillu viti shkollor 2024-25, kurse njëra nga ato është diku ka muaj fillimi vitit, të më thonë muaj shtator. Për vetë lëndimet e vajzave të mitura, besohet se shkak një trend në rrjetet sociale. Është një sfidë e cila përdoret në rrjetet sociale, e cila ju zënë vajzat të vetë lëndohen për të matur durimin e tëre. Nuk dihet nëse këtë filloriset e kanë kryer në institucionet arsimore apo në shtëpitë tyre, por për lëndimet dyshohet se u përdor një mjet shkollor. Po, prerëse e lapsave, është mjeti me të cilën kryen vetë lëndimet. Në njërin nga raset, klani jo zyrtarisht mëson se nxënësës janë evidentuar 10 rashenja të gërvishjeve që i bëri vetës në pjesë ndryshme të trupit. Me këto raste tashmë janë duke u marrë edhe organet e rendit, të cilët kanë nisur hetimet. Janë sekuestruar edhe 3 telefon nga këto viktima, të cilët telefon dojnë në nështruen edhe ekzaminimit forensik. Gjatë gjithë ditës, kontrolet e këtë gjithë fëmijët janë kryer në shkollat e Gjakovës, por të cilat për shkak të ndjeshmërisë dhe fazës e hershme të hetimeve, është preferuar të bëhen pa prezencë të medjave. Ato, por edhe monitorim të vazhdueshëm, po kërkohet që prindërit të kenë tek fëmijët e tyre. Duhet më kontrollu telefoni, duhet më kontrollu me çfarë faqe po hyn, me çfarë rrjete, me çfarë shoqënie po bisedon. Pas këtyre rasteve, DK ka kërkuar nga shkollat që ta respektojnë me përpikmëri edhe vendimin për ndalimin e telefonave brenda shkollave. Muaj më parë, raste të tilla të vetëlëndimeve tek të miturat janë regjistruar edhe në Fush Kosovë e Lipjan.